Ekipi mobil i shërbimit të vaksinimit sot ka dalë në sheshin e Ferizajt për të vaksinuar qytetarët të cilët ende nuk kanë marrë asnjë dozë të vaksinës anti-Covid. Qytetarët të cilët drejtohen tek ekipet mobile mund të marrin vaksinën pa termen. Lidhur me këtë na tregoi Esa Çatrolli ku tha se interesimi i qytetarëve ka filluar dhe ftohen të gjithë ata të cilët nuk kanë marrë asnjë dozë të vaksinës të vinë dhe të vaksinohen. Po sot është një vendim me Komitetit Imunizimit, sot dhe nesër, për më tutin nuk e di, nuk kemi informacione tjera që t'jemi këtu në shesh, në sheshin Nadim Jashari, për të sensibilizu edhe më tutin, dhe më thonë, rolin e vaksinimit anti-Covid-19, dhe tash po presmi nëse ka të interesuar, sidomos ato që nuk janë vaksinuar, për dozën e pare kemi këtu, nuk vlejnë për dozën e dytë do të vinë atje në sallën e shkollës Zënë Lajdini. Me gjithë se kushtet po ishin edhe ju janë pa përshtashme pak, është temperaturët e në shumë torta për të punuar këtu, por puna është punë. Deri tash janë dy personat të interesuar për të marrë vaksinën, tash jenë në deri në ora 17 jemi këtu, po presmi që ka të ndohë. Me gjithë se janë kushtet shumë të mira në salë atje ku punojmë, po nuk di, kjo është vendimi niveleve më të lartë, a pak, po e zbatojmë, të shqyqojmë gjatë ditës. Sa po kemi vizitor, shpesojmë që do të vinë. Jo, dhe tash disa kanë pyetë se për çka është kjo këtu, ata kanë qenë shumicat vaksinuar, çka kanë pyetë, janë një dy personat të cilët nuk ishin vaksinuar, kanë shprej interesin me marrë vaksinit. Shefja shërbimit të vaksinimit Drita Nazifi Emini na tregoi se përveç vaksinave anti-Covid, shërbimi vaksinimit është furnizuar edhe me vaksinën e gripit sezonal. Ne jemi furnizuar me vaksinat e gripit sezonal me një sasi 8500 doza të gripit sezonal, të cilën e kanë paraparë Ministria e Shëndetësisë që na takon neve si në komunë. Ne kemi bërë edhe shpërndarjen e vaksinave të gripit dhe ka filluar administrimi që nga sot, më datën 28/10, dhe janë të ndarë edhe qendrat e mjekësisë familjare në të cilat do të bëhet aplikimi i vaksinave të gripit. Furnizimi me vaksinat e gripit është bërë në qendrën e mjekësisë familjare numër 1, ku për pos banorët të cilët i takojnë asoj lagje, do të jetë ndarë edhe banorët të lagjes në Redimës dhe në fshatrat për rreth i takojnë qendrës së mjekësisë familjare numër 1. Pastaj në qendrën e mjekësisë familjare numër 2 do të jenë pacientët e rregullt të cilët i takojnë atij rajoni që të bëjnë vizitat mjekësore aty edhe mund të bëjnë administrimin e vaksinës së gripit dhe për pacientët të cilët janë të përcaktuar në qendrën e mjekësisë familjare numër 4 për pos banorëve të rregullt do të jenë edhe banorët të lagjës së Pleshinës dhe me fshatrat për rreth, ata do të bëjnë administrimin e vaksinës së gripit në qendrën e mjekësisë familjare numër 4. Vaksina e gripit sezonal zakonisht është e përcaktuar edhe për persona të cilët janë mbi moshën 65 vjeçare. Në këtë kriter mund të kenë përparësi edhe shtatzënat, lehonat, po ashtu edhe stafi shëndetësor, apo edhe pacientët të cilët do të kenë ndonjë sëmundje kronike apo imunitet të kompromituar. Ata do të vendosin që të vaksinohen me vaksinën e gripit, pasi që është në mbrojtje të shëndetit të tyre individual dhe në vizitën në qendrën të mjekësisë familjare ku edhe i takon, aty do të bëhet edhe përcaktimi se në cilën kohë duhet të mirret edhe vaksina e gripit sezonal. Qytetarët të cilët vaksinohen me dozën e parë të vaksinës në tendën e vendosur në shesh, dozën e dytë të vaksinës do ta marrin në qendrën e vaksinimit.